4 vite e që Ilirie ka kërkuar prokurorie posaçme për ish numrin 2 të Ministrisë së Shëndetësisë Joana Duro, e akuzuar për korrupsion pasiv, si dhe dënim plotësues që për 5 vite të mos ushtrojë asnjë funksion publik. Ndërsa për specialistin e nivelit të lartë, Laura Shteto, SPA ka kërkuar 1 vit e 6 muaj burgim. Vladimir Topi, administratori i kompanisë Drikons, rrezikon 2 vjet burgim, nëse gjykata merr parasysh kërkesën e prokurorit Dritan Prenci. Për inxhinierin Silvi Shehi, organi posaçëm i akuzës ka kërkuar 1 vit e 6 muaj burgim. Të tre të pandehurit akuzohen për korrupsion aktiv. Sipas hetimeve, e pandehura Joana Duro ka përfituar në mënyrë të parregullt vlerën monetare prej 330.000 lekësh për të favorizuar kompaninë Drikons, e cila ka fituar lotin e parë të një tenderi në supervizimin dhe rikonstruksionin e disa qendrave shëndetësore në Durrës dhe në Tiranë me fond limit rreth 800.000 lekë. Shuma e parave i është dërguar në zyrë Joana Durrës dhe Laura Shtetos, ku në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale është bërë kapje në flagrancë e saj dhe sekuestrimi i shumës monetare.